Vazhdojmë tutje edicionin më 3 të programit Kontakt me intervistën në studio. Sonte kam kënaqësinë ta kem në kontakt zotin Sejdi Halimi, ekspert i ekonomisë, me cilin do të flasim patjetër për gjithë planin që mund ta ketë Qeveria e Republikës Kosovës për një zhvillim afatgjat të ekonomik, por do të bazohemi edhe tek ndërtimi termocentralit Kosova e Re, se sa do të mundet të gjenerojë, sipas gjithmonë duke bazuar tek deklaratat e zyrtarëve institucional, por do të fillojmë me atë se a do të ndikojë liberalizimi i vizave në zhvillimin afatgjat të ekonomisë. Ndjekim pas pak çastesh edhe deklaratën e zotit Halimi, i cili do të jetë me mua për pak minuta në emisionin Kontakt. Zoti Halimi, mirëserdhët, kam kënaqësinë t'ju kem sonte në Kontakt. Mirë mbrëma, mi Sejdi. Faleminderit për ftesë. Është kënaqësi gjithmonë për ne. Po e fillojmë me liberalizimin e vizave. Ato do të ndikojë në zhvillimin afatgjat ekonomik. Po, shefe, liberalizimi do të ndikojë sigurisht në zhvillimin ekonomik. Nëse bëhet liberalizimi deri ka fundi vitit, sigurisht se do të ndikojë edhe në zhvillimin ekonomik, po edhe në arsim edhe në gjitha sferat po me në gjitha segmentet. Kjo është një pikë më rëndësishme, se Kosova që ka bërë një padrejtësi e madhe me sa vite. I kanë shtuar kriteret shumë fishta, kështu që është test tërgjatur. Kështu që Kosova ka merituar liberalizimin shumë më herët, por është zgjatur, me qenë se është aprovuar demarkacioni javën e kaluar. Tash sigurisht janë edhe dy kritere, ne dim, është krimi organizuar dhe korrupsioni, sigurisht dhe ka viti, po mendoj, dhe ka muj tetor, nëndor, ose dhe dhjetor, besoj që do të bëhet edhe liberalizimi, sigurisht, si mas fjalëve të udhëheqësave tonë. Po, mendoni se do të hapet edhe një dritare për bizneset lokale? Mendoj që do të hapet eksportuar në Evropë, pa problemet më. Mendoj që do të hapet, do të ketë edhe kvalitet, përmesuar edhe kvaliteti eksportit, kvaliteti prodhimit, në vërtetë mas pari, edhe kështu që do të ketë një konkurrëshmëri shumë të madhe në treg, dhe sigurisht do të ketë përmesim dhe cilësi të mallrave nëse prodhohen edhe për tregun e jashtëm. Kështu që liberalizimi do të sjellë mira shumë. Besoj që hapja tregu, se tregu është i mbyllën. Tregu është i mbyllën. Ne kena nënshkruar marrëveshjet. Apo zbatohet MSA-ja? MSA-ja është nënshkruar në vitin 2015, është implementuar në vitin prill 2016. MSA-ja ka filluar, por ne e dim që lëvizja e lirë e njerëzve në mënyrë fizike është ende nuk është, kështu që besojmë që deri ka viti i ri, ndoshta sipas premtimeve të presidentit dhe qeverisë të Kosovës, besoj që do të lirohet edhe do të bëhet liberalizimi, ka me sjellë të mira shumë, besoj që edhe do të hapet tregu, sidomos biznesi. Po për këtë natyrisht biznesi është shumë, po. Patjetër për zhvillimin ekonomik, se do të ndikojë gjithsesi. A jemi në krizë aktualisht ekonomike? Po shefe, ne e kemi një deficit thellshëm në Kosovë. Do me thonë, importohet dikun për mbi 3 miliardë, a eksportohet dikun afër 300 mijë. Do me thonë, bulohet importi me eksport 10%. Do me thonë, 90 me 10. Është një deficit i thellë. Ne duhet të prodhojmë mallra tona për eksport. Nuk mujmë me thonë ta bëjmë 50-50, po ta zbusim për 30 me 70 ose 40 me 60, kështu që mirë graduale, por do të na ndihmon ndoshta edhe marrëveshja e MSA-s, se aty është tregu i lirë. Kena hyrë treg 500 milion, kështu që besoj që me hapjen e tregut, me liberalizimin, besoj që do të ketë lavërdi. Zoti Halimi, po cilat janë faktorët që kanë ndikuar në frenimin e zhvillimit ekonomik? Kemi dekadën e fundit ngritje shumë të vogël. Është rritje ekonomike, dikon 4%. Rritje ekonomike ka, po produktivitet nuk ka. Domethënë, as rritje të punësimit nuk ka. Investimet e huaja direkte, zotëri drejton kanë ra. Pej 390 milionëve kanë ra dikun 150 milion vitin 2016 dhe 2017. Është një ramje e madhe, është hup një besim i madh, kështu që investitorët e huaj po largohen, nuk po rrinë Kosovë, nuk vinë Kosovë, se nuk ka klimë biznesit të favorshme. Ata dojnë me gjetë një klimë të mirë për biznes, që kapitalin e vetë kur ta shtin, ta dyfishojnë e jetë humbin, se këtu ka me të vërtet kriteret janë shumë asy, edhe bürokracia shumë e madhe. Dokumentacion ata ikun. Domethënë pej vitit 2011 deri në 2017 kanë rrodhur dikun 5-60% investimet e huaja direkte. Pa investimet e huaja direkte nuk ka zhvillim të mirëfillt ekonomik. Po a kemi resurset mjaftueshme për ndikimin në zhvillimin ekonomik? Kemi resurset mjaftueshme. Kemi
mujna me energji, se energjia është rritje ekonomike, sektori bujqësisë. Sektori bujqësisë, sidomos, duhet të përkushtohemi, po edhe industrisë. Ne nuk kemi industri thronë, industrisë kemi. Energjetika shefe është në kolaps. Energjetika është në kolaps. Që 19 vite ende nuk është ndërtuar, falë ndoshta do të jenë tema do me thonë pe vitit 84, asë një kapacitet nuk është ndërtuar për energji elektrike. Do me thonë që 30 vite, 35-6 vite. Kështu që ne kemi nevojë për edhe energjia, se energjia është rritje ekonomike. Do me thonë nuk ka. Resurset i kemi mjaft. Me resurse jem tretë në Evropë, edhe katërt në botë, kemë resurse, thëngjillën e kemë mjaft, por nuk kemë kapacitetet të reja energetike. Kemi 2 termoelektrana, Kosova A, që është në limitin e fundit. Aja është duhet të dekomisionohet. Qysh në 2017, se u dhonë një kriteri bashkë i Komisionit Europian në 31/12/2017 që dekomisionohet, kështu që po tash me ndërtimin e kapacitetit Kosova e re, me ndërtimin e termocentralit, do më thonë aja do të fillon dikun sigurisht 2019, edhe përfundon 2023-ën, 2024-ën, atëherë do të... A mund të ndikoj kjo në zhvillimin ekonomik? Po sigurisht. Ndërtimi i Kosovës së Re? Po sigurisht. 2% rritje ekonomike do të ketë nëse. A ka rëndësi furnizimi me energji elektrike në largimin e investitorëve të huaj? Po sigurisht. Do më thonë duhet patjetër nëse me ndërtimin e kapacitetit të reja Kosova e re do më thonë do të ketë rritje ekonomike 2%. Nëse fillon. A është shtylla kryesore për zhvillim ekonomik? Besoj që shtylla kryesore është, si në industrisë, do më thonë energjetika është një resurs shumë, besoj që pa energji, 3 elemente në botë, ujë, ajri, treta është energjia. Do më thonë pa energji nuk mujna. Ne energjin... Sidomos këto vite tani çdo gjë punon. Ne dim fort mirë që dim çfarë mungesë të energjisë ka pas. Do më thonë importi është shumë i madh. Do më thonë ne duhet prodhojmë energji, duhet sa më por të aktivizojmë kapacitetet e reja gjeneruese për energji elektrike. Të zhvillojmë resorët ekonomik, pa zhvillimin e resorëve ekonomik, pa prodhim nuk ka, besoj nuk ka. Neve na duhet një terapi financiare, investimi. Nëse nuk ka investime të huaja direkte, nuk mund t'i arrijmë. Ne duhet të gjejmë klimë të përshtatshme për investitorët e huaj. Zotëri drejton. Duhet të krijojmë jo burokraci tepërt, jo sa ata ikën do të shkojnë sigurisht në vende të tjera. Shifë raportin, çfarë raportesh kemi? Po disa raste që po sigurisht kanë ikë. Fabrikat janë ndërtuar ose në Maqedoni, ose në Maqedoni, ose në Serbi ikun, ose në Malzi, ose në Bullgari, ose në vende tjera ku e gjonë klimin më të mirë. Çfarë po ndodh zoti Halimi? Po ndodh se nuk ka harmoni në Kosovë, nuk ka harmoni. Ata nuk po mund gjejnë gjuhët përbashkët. Unë e thash pak më përpara, mos e përsërit edhe një herë, domethënë investimet e huaja direkte dikun në vitin 2011 kanë qenë dikun 390 milionë. E thash, shife kanë rënë në mënyrë rapide. Domethënë dikun kanë rënë 150, ndoshta edhe 150 milionë nuk janë. Po në vitin 18 ndoshta më pak do të jenë, kështu që ne prapë po them duhet të krijojmë klimë të mirë për biznes, favore dhe duhet na se fuqia punëtore të na është shumë e lirë. Kemë fuqi punëtore. Pa fuqia katastrofë është zotëri drejton. Domethënë del enti statistikave thot 26% nuk është reale ajo punë. Dikon mbi 50, ofër 60% është pak fuqia reale në Kosovë. Si mund ta luftojmë? Me zhvillim ekonomik. Po a ka qeveria sipas jush? Shteti, a ka një program afërgjatë për zhvillim? Qeveria nuk krijon vende të lira, vende pune, por me një krijon atmosferë për biznes. Po, me një program të mirë, sigurisht po. Mundet me atë. Mundet. Se ne jem deficit thellë jem. Kështu që ne jem në zhvillim ekonomik që deficiti është i madh shumë. Kështu që duhet patjetër ne ta ndryshojmë pak. A është vështirë të bërit biznes në Kosovë? Shumë vështirë, shumë vështirë. Çfarë duhet bëjmë zoti Halimi? Shefe, prodhuesit në Kosovë, prodhuesit me të vërtet kanë, nëse eksportojnë, është marrëdhënie e ceftes. Jo me eksportuar, po me kaluar nga Serbia, nga Bosnia e Hercegovina kanë vështirësi. Me të vërtet. Edhe mollat duhet standardizohen sigurisht. Edhe thash me hapjen e MSO-s, sigurisht me hapjen e liberalizimit të rregullt, do të përmirësohet edhe cilësia e prodhimeve. Por
bizneset e Kosovës kanë mjaft vështirësi në eksport apo mendoj. Si mund të ngrisim buxhetin e Kosovës? A ka mënyra të tjera, zoti Halimi? Po buxhetin e Kosovës, unë thash pa. A duhet vëmë edhe ne taksa për rrugën, për autostradën Ibrahim Rugova? Unë mendoj sipas mendimit tim se mendoj që ajo taks nga ana e Shqipërisë nuk është e mirëseardhur. Domethënë ne duhet të hekim barrierat. Po zoti Halimi, këtë taktikë kanë bërë edhe shumë shtetet të tjera. E kanë filluar me një çmim të lartë që të vinë aty ku e kanë fiks që të bëhet pak zhurmë disa ditë, pastaj ta vinë në 5 euro dhe aty e kanë pasur edhe cakun konsideroj. 5 euro është për kerët vogla. Për kerët mëdha është për kamiona, për mauna është 20 euro. Domthon 20 euro është tip adresie e madhe. Po tash nëse edhe Kosova retroaktivisht se vin pola shqiptare thotë jo, thotë ka lehtësira. Ne më shumë eksportojmë, më shumë importojmë ne, dikon 300 milion për Shqipëri si importojmë, ndoshta as 50 milion si importojmë. Se ata kanë barriera këtu. Me të vërtetë ka vështirësi. Ne duhet të heqim këto barriera. E filluva nga taksa për të vazhduar këtu, se bashkëpunimin mes Kosovës dhe Shqipërisë, që do të ishte me të vërtetë një treg shumë më i madh. Zotëri Edi Roma ka thotë jo, thotë tregu është i hapur, do të bëjmë biznese sene, po e din prodhues kosovar çfarë vështirësi kanë prodhimet e veta të eksportojnë në Shqipëri. Çfarë burokracie, çfarë letrash do të thënë. Me patatet, ne dim shumë me millën, me shumë probleme. Për shqiptarët e Shqipërisë nuk është e njëjta në Kosovë. Po nuk është e njëjta, se ne nuk e me vur në vërtet aso barrierash, po mendoj. Se ata ma let eksportojnë, kurse prodhimet tona për Shqipëri është shumë më vështirësi. Kem probleme. Çfarë duhet bëjmë konkretisht, zoti Halimi, për ta ngritur edhe cilësinë, mos futemi te skandali Mishit se është diçka e tashme. Jo, që e prekin në temë shumë. Skandali Mishit me Belgjikën ka ndodhur në 2018-ën, kanë importuar. Po që 18 vjet çfarë molla kanë në Kosovë. Kanë hip prodhime si Mishit. A është dështimi i shtetit ky? Po dështimi i shtetit, si është nuk është. Për shembull vin prodhime dyshimta që 18 vjet pa far kontrolle, pa far kjo me të vërtetë kjo përshëndetësime. Edhe tash dolin thonë jo nuk ka misht Kosova nuk ka importuar, po çu se ka importuar, që 18 vjet ka importuar pa far cilësie, pa far veç mishi gjatë në Kosovë tani nuk diskutohet, ai ka hyrë si. Po ka hyrë po duhet nolet. Duhet nolet. Edhe nuk duhet jo po prodhimet tona duhet pak të respektojmë. Edhe ne duhet me prodhimet tona, se nëse ne konsumojmë prodhimet tona, atëherë edhe buxheti rritet. Do të ka rol edhe qytetari i Kosovës. Ka rol qytetari. Sigurisht se nuk mund të orientohem tash vetëm në import, dhe vetëm për Serbisë ofër 600 milion import. A kemi si dur, zoti Halimi? Po, me konsumimin e prodhimeve vendore, nëse konsumojmë, ato përmirësohet cilësia. Në mënyrë graduale. Ka mundje nga e mund produkti huaj, po e mund cilësinë e Kosovës. Ne vedia mund të bëjmë ne eksperimente të këtilla si qytetarë, zoti Halimi. Shefe drejton, vedia jonë që 18 vite është vetëm në import. Koce. Po edhe prodhimet tona kanë cilësi. Nëse ne konsumojmë prodhimet tona, prapo kthena, atëherë cilësia do të shtohet. Do të ketë cilësi. Nëse ne vetëm orientohemi vetëm në importe, çka më bëjmë me prodhimet tona? Ky është patriotizmi pastaj. Ky është patriotizmi. Na Serbisë vetëm për Serbia dikon 500-600 milion deri 700 milion importojmë. Më të madhe ka importin Kosova me Serbi se Serbia me Rusi. Domthonë, edhe Shqipëria 400 milion importon. Domthonë, për 1 miliard dhe 200 milion importohet nga Serbia. Ne ja shtojmë punësimin e Serbisë. Vend që me shtu punësimin tonë, vend që me konsumu prodhimet tona, vend që me orientuar prodhimet tona, vend që me orientuar në industri, në energjetik, ku është rritja ekonomike, vend që ku arritja produktivitetit, ne orientojmë në import. Importojmë 3 miliard, zotëri, është vlerë madhe, është kjo, me të vërtetë. Nuk e qenë Kosovën këto. Nëse dolin për çdo vit ka 3 miliard deviza, jashtë, atëherë çka bëhet? Ne kena mujt me marrua zotëri drejton me 3 miliard 2 termoelektrana, shefe Kosova e re, do thotë marrëveshja është me kontrakt global 1 miliard dhe 300 milion. Domethënë,
A 3 miliardë kena mujtë me maru 2 termoelektrona në vit. Nëjse, për çdo vit. Atëre, po adresoni kritika në qeverisjen? Po, sigurisht po. Duhet pa tjetër të favorizohen edhe prodhimet tona, po edhe ka biznesmena kosovarë që mundet me arrit ato. Po si është e mundur në legislaturën e kaluar, duhet ta cekim patjetër. Në krye kishim një prej ekonomistëve më të mirë që ka Kosova, zotin Isa Mustafa. Si është e mundur të kemi akoma probleme të tilla kur kemi edhe shumë ekonomistë në qeveri, në parlament? Po, kena pas Isa Mustafa. Unë nis një strategji është bo se kapitali njerëzor aty është shumë më mirë, sundi me ligj, ka bënë strategji, por nuk është implementuar ajo. Domethënë neve me zoti Halimi për qytetarët. O zotëri, neve na duhet sene të konkretizojmë. Jo vetëm të qesim letër. Me strategji, me ligje, me strategji, ne nuk vuajmë ne. Kemi prodhimet ligjeve, kopjura. Kemi strategji. Shumë kemi strategji, por nuk implementojmë ato strategji. Ne, nëse nuk bojmë një strategji dhe nuk e implementojmë, ne duhet të kthehemi dhe të implementojmë gjithë ato nga prodhimi, investimet e huaja, të prodhojmë edhe kvaliteti shtrohet. Nëse ne prodhojmë, eksportojmë, bilanci tregtar përmirësohet. Kështu që nuk mundet me konë 90 me 10, ose 92 me 8, po do të jetë 20 me 80, ose 30 me 70, ose sigurisht... Do të ketë ngritje. Do të ketë ngritje edhe të punësimit, edhe të gjitha porët. Jo vetëm ne të importojmë, të orientojmë vetëm në import. Kosova, kur nuk ka pos ekonomista, jurista, ka shumë. Po ne edhim, zotëri, dhe thonë që ligjet nuk janë të aplikuar, nuk po... Përsëri kritik për qeverinë. Po, përmendni gjithmonë edhe arsimin, tani në mesreshta vetë. A lidhet zhvillimi ekonomik me zhvillimin e sistemit të arsimit? Arsimi është zhvillimi ekonomik. Arsimi i mirëfillt. Arsimi do të jetë pika prioritare. Pika prioritare do të jetë arsimi. Jo, del ministri thotë në qeveria nuk e ka prioritet arsimi. Arsimi është zhvillimi ekonomik. Arsimi, edukimi është zhvillim ekonomik. Ne nëse orientojmë në arsim, në cilësi, jo në kvantitet, po në cilësi, se arsimi është degraduar, është politizuar, drejtën, shumë. Arsimi është i politizuar. Arsimi mon nuk ka vlerë si ka pas për para. Për para ka pas kodra shumë atë forta, ka ndalë. Tash, me hapin e kolegjeve treja, përse është degraduar arsimi, është politizuar. Shife, ne kemë numër 8 e kemë botë për registrimi studentave. Ne duhet të investojmë në arsim. Slovenia investon 2 miliardë në arsim. Ne 200 milion. Do më honë 2 miliardë. Duhet të bëhen reforma thella në arsim, në administrat, në tekste shkollore, jo të bëhen kurikulat, më falë se po dojmë tash një të tërfusht. Jemi po në qatë temi jemi. Të zhvillimi, realisht. Do më honë të zhvillimi. Do më honë arsimi duhet tekstet i paraprin kurikulave, jo kurikulat i paraprin pa bosë. Mas pori, kena bo reforma, kurikula, do më honë pa tekste, ose duhet të ashtë orientojnë në përkthime, ose për Shqipërisë me importu tekste, kështu që na duhet vetë të orientojnë. Do të Shqipëria është më e fuqishme së ne? Besoj që ma mërmen që po. Qërë, zoti Halimi, po i kthejmë edhe një zhvillimit ekonomik ekskluzivisht. Ne kemi një diasporë të zhvilluar dhe numër të madh të emigrantëve nga Kosova dhe nga Shqipëria, mase po na intereson zhvillimi i Kosovës, në këtë rast po flasim ekskluzivisht për Kosovën, përkundër faktit që ata sjellin një shumë të madhe të parave gjatë vitit, mbi 500 milion euro, shumë saktë, që ndikon në zhvillimin ekonomik. Cila do të ishte mënyra për të joshur ata për të investuar parat e tyre të qëndrojnë në bankat e Kosovës, jo jashtë? Prekin një temë mjaft të ndihshme. Remitancën të Kosovë dikon janë ka 700 milion. Ato duhet të hinë në zhvillim ekonomik. Duhet të favorizojmë ata. Në mund diasporën tonë. Jo vetëm në konsum, por në zhvillim ekonomik. Në hapjen e vendeve të reja të punës, në hapjen e fabrika. Duhet të stimulojmë ata. Ata duhet t'ja uletësojmë neve sa më shumë nëse vinë ata me ndërtimin e bizneseve. Të stimulojmë se 700 milion janë bukur të mëdha. Dhe më honë dikun një treta e bugjetit.
është një vlerë shumë e madhe. Dhe ata janë kanë amojnë. Dhe më hanë çdo i dyti, i treti është ndjesë, e vinë shumë remitansa, që 18 vite. Aty si mas budgetit, edhe zhvillimi ekonomik në varet për remitansave. Edhe budgetin varet për remitansave. A i kemi friksuar me këtë sistem? Kemi friksuar, po e kemi edhe larguar. Me të ka zu drejtën, kemi larguar. Nuk punojmë na për ta. Me burokracitë mëdha, me ata sigurisht nuk kanë gjetë mirë kuptim. Edhe 700 milion në bukur të mëdha. Kështu të kthejmë atë. Zoti Halimi, po i kthejmë edhe një herë fillimit të bisedës konkretisht çfarë duhet bëhet për një zhvillim afatgjatë ekonomik. Ti cekim disa gjëra, çfarë duhet bëhet që mbasi tjetë edhe një mesazh për gjithë ata që më na ndjekin edhe për instanca më të larta. Mesazhi im është nëse ne i përkrahojmë investimet e huaja direkte, do të ketë zhvillim ekonomik. Prodhimi është baza primare. Vetëm me prodhime cilësore, me eksport, ngritje me suficit, rritet bilancit tregtar, kështu që edhe investimet e huaja direkte, hapja fabrika, me industri, me energjetik, këto është zhvillimi ekonomik. Këto është zhvillimi ekonomik. Nëse ne orientohemi në industri, energjetika, zhvillimin e bujqësisë, aty rritje ekonomike, nuk importohet shumë, prodhimet tona eksportohen, do të ketë edhe kvalitet, kështu që mesazhi im është sa më shumë prodhimet tona, edhe do të ketë zhvillim ekonomik me ngritjen e prodhimit dhe investimeve të huaja direkte. Nëse ne favorizojmë investitorët e huaj direkt, edhe investitorët e mbrojtshëm, po edhe të jashtëm, edhe diasporës, kështu që ne do të kemi një zhvillim shumë më të mirë ekonomik. Duhet ta përmirësojmë bilancin tregtar. Jo të kemi deficit thellë, po të kemi dikun se na thash sigurisht edhe Kroacia, edhe Slovenia nuk e kanë ndoshta 50-50, po 40 me 60 e sene. Ne ta bëjmë bile 30 me 70, kështu që do t'ja arritëm. A nëse orientuam vetëm në prodhimet huaja, në importe, kështu që degraduat, nuk do të ketë zhvillim ekonomik, edhe ti preket temat shumë arsimi, gjitha porët, kështu që kthejmë te pika e parë, thash, te liberalizimi. Nëse do të ketë liberalizim në këtë vit, besoj që do të hapet edhe tregu më shumë, do të respektohet MSA-ja, aty është tregu, domethënë për 5 vite pa dogon, mallat eksportohen, ngritet cilësia të gjitha senet, edhe do të krijohen mirësi e madhe, kështu që do të ketë zhvillim ekonomik edhe gjitha senet. Besoj që me çdo ekspert është e mirë se ardhen në Kosovë, nga segmenti vet, të jap kontributin e vet. Mos të injorohen. Mos politizohet, dohet ekonomia për politike. Mos të shtindur politika në ekonomi. Nëse ekonomia është baza primare e shtetit. Qytetari e kërkon vetëm këto. Vetëm këto. Nuk jetohet për politike, jetohet për zhvillimit ekonomik, për ekonomisë. Duhet ndohet, duhet depolitizohet arsimi, duhet të heken durët për ekonomia. Të favorizojmë bizneset. Dhe të stimulojmë, të ja vlerësojmë importet, repromaterialin e këto sene, se është punuar ato. Po importojnë gjithçka zoti Halimi, po importojnë edhe mish shumë vjeçar. Shumë vjeçar, po. Nëse e bëna pak me shaka sepse edhe shaka e zezë kjo se po ja shumë me vendosht, edhe mishi do të kontrollohet, po edhe buka do të kontrollohet, se edhe atje ka aditiva ashtu këtu me të vërtetë. Shpesh nuk di më çfarë po konsumoj, kështu që sa tonelata vijnë aditiv në Kosovë. Buka 200 gram, 300 gram, duke që është 2 kg. Duke i dihet për jarë, kur thofet, ajo është helm. Kështu që ne duhet prodhimet tona të favorizojmë më shumë edhe të gjitha porët, edhe shkollimi, edhe industria, edhe energjetika, edhe turizmin, edhe gjitha senet të zhvillojmë. Se pa këto nuk ka përparim. Besoj që. Këto ja dalim vetëm nëse unifikohem, nëse bashkohem, ekspertat i citën vendin e duhur. Strategjit mos kopiohen, ligjet mos kopiohen. Ishte konkret edhe në kërkesën tuaj për të bojkotuar prodhimet e huaja, ashtu që. Jo, prodhimet e huaja patjetër duhet bojkotohen. Jo të importojmë. 700 milion me importuar për Serbisë, kjo është një gjëna e madhe. Kjo është një defavorizim i madh. Ma mirë bilim, prodhimet tona ti konsumojmë, e jo me importuar prodhimet dyshimta për Serbisë, ku me ditë
Linjat e para nuk punojnë aty, ato punojnë linja 3 e 4 vetë për Kosovë, se po mendojmë mal kvalitet nuk vjen. Nuk vjen. Kanë ata prodhime dikon tigulla, ashtu sanë. Po edhe ne është bërë një gabim i madh edhe në fillim. Më falë se po ta markuan pak. Po është bërë një fillim. Ne u duft tjegulltorët të aktivizojmë. Jo me importua tjegulla peje, për ndërtimin e shtëpive. Adi sa miliarda është importua. Nëse ne në fillim kishim me aktivizua fabrikat tona, sigurisht nuk do të ketë import kështu. Bili, më mërmen që kishte me qenë prodhime tona, më të favorshme edhe nuk ishte kaq deficit i thellë. Si mas mendimi tim, nga kondi ekonomik po mendoj. E qartë. Do t'ja imi faleminderit që ishit pjesë e kontaktit sonë. Faleminderit. Shikues të nderuar, Sejdi Halimi, ekspert i ekonomisë, sonte ishte në programin Kontakt. Bisedën e plot për të gjithë ata që tani po inkuadrohen në frekuencat tona, mund ta ndiqni nesër në faqen tonë në YouTube, Tribuna Channel, mund t'i gjeni edhe të gjitha lajmet e tjera që prodhohen gjatë një dite që janë shumë në Tribuna Channel. Ndërkohë, folëm për atë se a do të ndryshoj gjendja e zhvillimit ekonomik pas liberalizimit të vizave. Faleminderit që na ndoqët, ne kthehemi pas pak reklamash, kthehemi me materialet që i kemi përgatitur, do të kemi bashkë si zakonisht deri në mesnat, me lajmet të sportit, të botës, parashikimin e meteorologëve, si dhe anketën me qytetarët. Që ka të bëjë patjetër me liberalizimin? Çndroni me ne.